Prokuroria e krimeve të rënda ka kërkuar 7 vite burg për Suel Çelën tashmë në kërkim, ndërsa për Neja Bekteshin dhe Klement Xhaferin ka kërkuar 6 vite burg. Të tre janë të pandehur për goditjen e mjetit të zëvendës drejtorit të policisë Elbasanit Gjergj Oshafi nga udi i blinduar në tregun ushqimor në Elbasan, e ndodhur në vitin 2017. Prokuroria e krimeve të rënda kërkon 7 vite burg për Suel Çelën, alias Marius Lulaj, i cili vazhdon të jetë në kërkim për goditjen e automjetit të policisë te tregu agroushqimor në Elbasan. Prokuroria i ka zbutur akuzën nga vrasja e mbetur në tentativë ndaj punonjësit të policisë. Ai akuzohet për kundërshtim të forcave të policisë dhe goditje për shkak të detyrës. Për Enea Bektishin dhe Kelment Xhaferin, organi i akuzës kërkon dënimin me 6 vite burg. Bektishi akuzohet për kundërshtim të forcave të policisë, goditje për shkak të detyrës dhe prodhim narkotikësh. Xhaferi akuzohet për mbajtje pa leje dhe largim nga vendi i qëndrimit. Suel Çela drejtonte makinën Audi që goditi automjetin e ish zëvendës drejtorit të policisë Elbasan, Gjergj Oshafi, për plasja ndodhi te tregu agroushqimor në Elbasan me 18 shtator të 2017. Në atë kohë, policia e Elbasanit kishte informacion për një grup të rrezikshëm që po lëvizte në qytet, prandaj organizoi kontrole. Pikërisht para tregut agroushqimor, policia ndaloi një Range Rover ku brenda tij ishte dhe Enea Bekteshi e Kelment Xhaferi, uniformat blu të Elbasanit. I arrestuan dy të rrit për shkak se kundërshtuan punonjësit e policisë. Por në momentin që policët po largoheshin, një Audi blinduar vjen drejt makinës së uniformave blu dhe në këtë moment përplaset mira tjetrën. Sipas prokurorisë, policia ishte në aksion dhe Audi ka goditur me qëllim makinën e Gjergj Oshafit. Në dosje theksohet se Audi blinduar drejtohesh nga Suel Çela, i cili më pas u fut brenda tregut agroushqimor. Dera i tregut u mbyll dhe policia nuk mundi të hynte dot në brendësi për shkak se roja nuk e hapi portën. Kur policia u fut brenda tregut, sipas prokurorisë, Suel Çela ishte larguar.